Jam studio me Zotin Ivi Kaso, drejtues qarku i Korçës për Partinë Demokratike. Mirë se erdhët, shumë kënaqësi që kam studio. Faleminderit juve për ftesën. Natyrisht që ne do t'i konsumojmë pikat e bisedës për cilat kemi rënë dakord që ditën e djeshme pa e ditur që do ndodhte kjo me Zotin Saljani, por do doja një interpretim që duhet shumë në këto momente, një interpretim juridik të çështjes. Nuk e di, më duket sikur është precedent. Ka ndonjë rast tjetër që në detyrë të jetë dhënë mas arresti vendimi formës së prerë për një deputet në detyrë? Atëre, një koment shkurtër me që kjo është edhe temë ditës, është sikundër e thatë edhe në edhe ju po dhe në insertet tuaja, një agresion i hapur ndaj gjithë opozitës, ndaj çdo opozitari, qoftë ky qytetar i thjeshtë apo qoftë përfaqësues i zgjedhur, i cili guxon që hapur dhe në dritë diellit denoncoj lidhjet kriminale të qeverisë së Edi Ramës me kriminalë të gjitha natyrave dhe të gjitha llojeve. Është këmban alarmi për shtetin ligjor, një këmban alarmi për demokracinë. Dhe i mesazh i qartë i Edi Ramës se nuk do të ndalet, madje dhe së burgosur i cili ndoq kundërshtar politik, dhe le të themi ajo prova më e mirë se si është dhe si ka për të qenë procesi zgjedhor i cili pritet që të zhvillohet. Me liderin e opozitës për një viti tashmë të burgosur politik, sot me dënimin qartazi politik të deputetit Saljani për një gjë që nuk është as kallëzim dhe as i rrem, pra as ka bërë kallëzim në organet e drejtësisë. Dhe vetëm ka artikuluar dhe ka denoncuar nga foltore e Partisë Demokratike një fakt i cili ka rezultuar i vërtet. Pra ka denoncuar një kriminel i cili fshihej drejtësisë, i cili po atë natë që u bë denoncim nga Zoti Saljani, shkoi dhe u dorëzua dhe bëri burgun që i takonte në bazë vendimit drejtësisë italiane. Për përgjimin e supozuar. Këto janë fakte që kanë ndodhur më vonë, por jo, kanë ndodhur më vonë, por jo se si pasojë e këtij, që të jemi të qartë, ne jemi korrekt, nuk është ditë e mirë për Saljanin edhe nuk e diskutojmë. Ka patur një vendim, ka patur një vendim penal për vllajën e ish-ministrit, i cili nuk ishte ekzekutuar deri në atë moment. Si shumë shqiptar që kanë ikur nga Italia s'kan bërë burgu, nuk e gjykoi atë pjesë. Por në momentin që doli denoncimi publik i Partisë Demokratike, denoncimin vetvete nuk ishte i rrem, pasi konfirmoi një fakt të vërtetë, çka u konfirmua dhe vetë. E qartë, por gjykata dha një vendim që denoncimi ishte i rrem sepse nuk është zëri, nuk ka qenë agron xhafaj në atë përgjim apo jo. Kështu pretendon gjykata, ndërkohë që dy laboratorët ndërkombëtar, të cilët kryeministri dhe ministri i Brendshëm i asaj kohe zotuan që do të provonin pafajsinë e tyre, le të themi, dhe gjithë montazhin e kësaj historie, sipas tyre kanë kthyer përgjigje që provat e zërit të personit i cili shkoi dhe u dënua dhe vuajti dënimin në Itali nuk ishin të mjaftueshme për të dhënë një përgjigje përfundimtare dhe zëri i paraqitur, pra i dhënë në kushtet, nuk dihet se si e ka dhënë në Ministrinë e Brendshme ose në polici, ishte shumë i ngjashëm me zërin i cili u publikua në audiopërgjim. Pra nuk kanë dhënë një provë përfundimtare që ajo çka është publikuar nga gazetarët investigativ dhe nga zoti Saljani në atë kohë janë të montuar ose të falsifikuar. Sigurisht të montuara e të falsifikuara janë këndvështrimin e Edi Ramës dhe të kujdo tjetër i cili një opozitar, cilin e ka shenjestruar si kundërshtar të hapur politik, i cili edhe në betejë elektorale i ka qëndruar përballë dhe ka marrë rezultat fitues, tregon që le të themi mjaftojnë edhe këto lloj provash, mjafton edhe kjo lloj drejtësie e cila gatuhet në zyrat e qeverisë, në zyrën e Edi Ramës, për të çuar sot në burg për herë të parë, për të kthyer te fillimi i asaj çka pyetet, për të çuar sot me një vendim të drejtësisë, e cila i shërbeu qartazi politikës, në burg një opozitar për një vepër penale për cilin sot e 30 vjet nuk kemi asnjë të dënuar. Ne kemi raste, jo vetëm të eksponentëve të majorancës, të cilët qartazi kanë bërë kallëzime të rreme që janë provuar me vendimare gjykate, por dhe të kriminalëve të njohur, pjesëtarëve të krimit të organizuar, kujtoj rastin e Durim Bamit, kallëzimit të tij publik për sa i përket një afere tentative vrasje që përzihente krerët më të lartë të shtetit, i cili, të cilit ndër tjerë nuk ka hyrë në gjymë në këmbë, pra nuk është dënuar as Durim Bami në këto 30 vjet për kallëzim të rrem. Dënohet sot Ervin Saljani se guxoi që të thoshte me zë të lartë një të vërtetë, të cilin e panë gjithë shqiptarët. Kështu që për sa i përket precedentit, është precedenti më i keq që mund të vendoset në një demokraci, pas kemi të bëjmë me një proces kryekput të montuar dhe të falsifikuar. Tani nga pikpamja juridike, në çfarë pozite është zoti Saljani? Duhet pritur zbardhje, pra kur mund të ekzekutohet vendimi ndaj tij? Atëherë nga pikpamja penale, këto lloj vendimesh, vendimet e apelit, të cilat janë më njëherë të ekzekutueshme, pavarësisht se jo të formës prerë, pra jo përfundimtare, janë të formës prerë se janë të ekzekutueshme, por jo përfundimtare, pasi përfundimtare është vetëm vendimi i gjykatës së lartë, përgjithsisht ekzekutohen nga prokuroria, pra nga organi procedues në momentin që zbardhet vendimi i shkurtuar, pra dispozitivi i vendimit përgjithsisht. Kujtojmë rastet e mbarshme, rastin Tahiri, rastet e tjera,
të cilët kanë mjaftuar vendimi i shkurtuar, i është komunikuar institucionit të akuzës, të cilët më pas kanë ato procedurat e tyre bëjnë urdhrin për ekzekutimin e vendimit penal, çka detyron pastaj policinë që të ekzekutojë materialisht vendimin. Pra që në këtë moment, përgjithsisht në këtë rast nuk pritet arsyetimi i vendimit për vendimin e zbardhur siç quhet, por mjafton vendimi i shkurtuar. Pra mjafton që të jetë vendimi i shkurtuar. Pastaj eksperiencën e deri tani. Po, pra mjafton që të jetë vendimi i shkurtuar dhe që në këtë moment Zoti Saljani mund të ekzekutojë vendimin ndaj tij. Varet si do të procedojë prokuroria, pra është në diskrecionin e prokurorit çështjes, le të themi që të vazhdojmë te hapat procedurial, po hapat procedurial janë këto që sapo përmendëm. Dhe nëse natyrisht që pala e Zotit Saljani, mbrojtja e tij do ta çojë në gjykatën e lartë, do të pritet sa të çojë në gjykatën e lartë apo do ekzekutohet vendimi dhe do vazhdojë betejë ligjore për gjykatën e lartë? Sigurisht që betejë gjykatën e lartë do vazhdojë, Zoti Saljani dhe mbrojtësit e tij e than që do ta vazhdojmë betejën në çdo vend ku mund të bëhet kjo betejë ligjore, pra në gjykatë të lartë, në kushtetues eventualisht dhe në gjykatën e Strasburgut. Ka masa të urgjente sigurie, pra instrumentat me të cilët mund ta vësh lëvizje gjykatën e lartë në mënyrë që të shprehet shpejt lidhur me ekzekutimin ose jo të këtij vendimi. Gjithsesi janë masa të cilat mbas të kodit parashikojnë një afat kohor 10 ditor përgjithsisht për të shprehur gjykatë e lartë lidhur me përshtatshmërinë e ekzekutimit të këtij vendimi apo jo në kushtet kur ky vendim nëse ekzekutohet shkakton dëme të rënda dhe të pariparueshme për subjektin në këtë rast që është Zoti Saljani. Fakti që është deputet, ka ndikon në mos ekzekutimin e vendimit apo si çfarë ndihmë mund t'i japë apo nuk nuk besoj që ndikon, pasi imuniteti i deputetit është jo vetëm le të themi për ato mendimet që ndrimet e mbajtura në sallë në kuvendin në ushtrim funksionave të vet, por është edhe një mjet që i garanton paprekshmërinë deputetit nga marrja e masave të sigurisë të parësyshme, pra në momentin që vjen nën hetim, masat e sigurisë si lidhen me nevojat e hetimit, përgjithsisht hasin në mburojen ligjore të imunitetit. Por kjo nuk vlen në rastet e vendimeve përfundimtare të ekzekutueshme, pra të siç është vendimi i apelit. Pra kemi të bëjmë me një vendim gjykate i cili duhet të ekzekutohet dhe nuk ka të bëjë imunitetin në këtë rast. Ka hapësirë për konvertim të dënimit? Pra në këtë rast që jemi, në këtë situatë që jemi, që është shprehur gjykata e apelit. Shumë qesharake ta komentosh, por përgjithsisht vendime të tilla edhe në raste fajësie, pra kur nuk është pranuar kërkesa e të pandehurit, siç është Zoti Saljani në këtë rast, përgjithsisht janë të pakta dënimet për kallëzim të rem, pothuajse inekzistente, por dhe ato që janë kanë parashikuar format alternative të dënimit, pra në momentin që janë dhënë, me njëherë janë konvertuar, ose duke pezulluar ekzekutimin e vendimit, pra vënja në shërbim prove, ose duke konvertuar këtë dënim në punë favor të komunitetit, që janë orë shërbimi social, që kryen një person, cilat nuk konsiderohen fare vendim penal. Dhe kështu ka ndodhë tashe 30 vjetë. Kjo është vendimarje e parë, kur një deputet i zgjedhur, aq më tepër për një gjë që nuk kishte të bënte me ato çka mbulon dispozita, pra atë sferën e kallëzimit të rem, pra vënien në lëvizje të institucionit nëpërmjet paraqitjes fakteve që dihet që janë të rreme. Ndërkohë që siç e thash përpara, denoncimi publik i Zotit Saljani ka qenë një natyrë krejt tjetër dhe nuk as përfshihet fare në dispozitën e kallëzimit të rem. Dhe për më tepër kemi raste që flagrante fare, siç e thash më përpara, është rasti ish kryetari i grupit parlamentar të Partisë Socialiste, Tauland Ballës, i cili ka bërë kallëzim të rrem ndaj liderit të opozitës, Sali Berishës, në momentin që ka pretenduar përpara SPAK-ut, përpara organit procedues, që zot Berisha u kishte kthyer trashëgimtarëve pesë familjeve të Tiranës, të cilat kanë përfituar le të themi kthimin e pronës në ish kompleksin Partizani, një pronë e cila ishte shpronësuar nga regjimi italian në momentin që ata ishin pushtues. Dokumenti parë që administroi SPAK-u në favor të këtij procedimi ishte një fletore zyrtare vitit 42 që dëshmonte krejt kundërtën, që jo vetëm kjo pronë nuk u ishte shpronësuar pesë familje, por ishte rekuizuar për një kohë të caktuar dhe më pas u ishte kthyer. Pra, kemi një rast flagrant ku nuk ka nevojë për ekspertiza, nuk ka nevojë për shumë mend për të parë se kush ka bërë kallëzim të rrem. Dhe jo vetëm që nuk është sot në burg zoti Balla, shtit i lirë New Yorkut me kryeministrin, por as ndaj tij nuk ka nisur në një çështje penale. E kuptoj, që të fokusohemi përsëri tek Saljani, se duke dhënë shembuj ndoshta
edhe shikuesit natyrisht bëjnë analogjin. Duhet ta vëm pak, në kontekst, se kur drejtori ministri thotë, këta shpifsa, këta kallëzues të rrem, andaj këta, kryeministri që shpifsi më i parë, e kuptoj analogjin, edhe si unë e kuptojnë të gjithë, por... Dhe i ka shpifsit në krah, del ditë për ditë. Tani për para faktit, unë dua të di, çfarë hapësirë ligjore ka, që ky vendim, për shembull, nëse do ishit avokati zoti Saljani, çfarë do të bëhej, në mënyrë që kjo gjë të konvertojë, ka ndonjë hapësirë ligjore ta godasësh këtë vendim pa ekzekutuar këtë vendim? Pra, pa hyrë zoti Saljani në burg. Atëherë shkurtimisht se duket sikur po futemi në teknikalitet, hapësirat ligjore janë të shumta koha për të parashtruar ato përpara gjykatës, aq më tepër para një gjykate e cila që pa filluar çështja kishte marrë vendimin, si tha zoti Saljani, janë shumë të kufizuara dhe shumë të shkurtra. Është një vendim që mund të ekzekutohet me orë. Ndërkohë që çdo lloj tentative ligjore do të merrte një farë kohë të saj. E kuptoj. Mirë. Flasim pak për do doja pak më parë ju për herë të parë jeni drejtues politik i një qarku për sa i përket fushatës së zgjedhjeve të 2025-s. Ne ju njohim shumë, po bënim një batutë përpara se të hynim në studio dhe thash mendoja që do jepja lajmi që do bëhesh sekretari KQZ-s ndonjë ditë, por ja që mund bësh deputet dhe drejtues politik i qarkut. Si të duket kjo? Sigurisht është një nderë dhe një përgjegjësi që të jem përzgjedhur nga kryetari i partisë dhe me çdo besim nga kryesia e partisë për të qenë drejtues politik i qarkut Korçës në këtë rast, i cili është një qark i madh me shumë peshë elektorale. Dhe është një përgjegjësi të cilën do të përpiqem ta përmbush më së miri. Pavarësisht funksionit, le të themi, si drejtues politik, eksperiencat jo vetëm zgjedhore, por mbi të gjitha organizative, për sa i përket partisë, për sa i përket aktivitetit politik të një dege të caktuar ose të disa degëve, për mua nuk janë të reja, sepse krahas angazhimit edhe si juridik, le të themi, dhe përfaqësimit të partisë në forumet ndryshme prej vitesh tashmë, kam patur po në të njëjtën rrugë edhe në të njëjtën periudhë kohore, le të themi, dhe këtë angazhimin tjetër. Pra të organizimit të strukturave të marrjes me atë jetën e përditshme partijake, dhe pse jo dhe në zgjedhjet e fundit edhe atë të garimit edhe vetë të një eksperiencë drejt për drejt elektorale. Ke shkuar në Korçë, ke takuar drejtuesit politik? Sigurisht kemi bërë prezantime në gjitha degët e qarkut të Korçës, jo vetëm drejtuesit politik, por pjesën më të madhe të strukturave, një pjesë për cilave njihja, një pjesë për cilave po njihem tani, dhe ka për qenë një aktivitet pothuajse i përditshëm ky i zbritjes në bazë, jo vetëm mimi, por gjithë drejtuesve politik, cilët si detyrë të parë kanë atë, le të themi, prekjen e gjithë strukturave, evidentimin e mangësive dhe bërjen gati të strukturave për dy përballjet. Dy përballjet them në dy plane, sepse aktiviteti jon paraelektoral, pra aktiviteti politik i cili do të parapri fushatës elektorale ka përqen po aq i rëndësishëm, në mos më i rëndësishëm sa vetë përgatitja për fushatën elektorale. Ne do të kemi kohë të flasim dhe gjatë fushatës dhe ta elaborojmë edhe më mirë se si do t'i drejtojnë votuesit korçar. Tani, unë do doja të dija pak votën e diasporës. Ju keni përvojë shumë të gjatë në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, në administrinë. Vota e diasporës, e cila është një enigmë e madhe, sepse askush nga ne nuk e di me siguri se si do të votojë. Është një fotoçasti që jemi shumë kurioz të gjithë. Mendoni që do shkaktoj një prishje të ekuilibrave të lojës, që dy partitë e mëdha e din tani, e kanë pritshmëri për njëra tjetërën, është një element, një faktor X tani që hynë, që është vota e diasporës. Si shihni ju? Si do të ndikoj kjo votë? Atëherë sigurisht është një faktor i paparashikueshëm, ose i parashikueshëm deri në mas të caktuar, pasi kemi të bëjmë me një basen votash i cili është pothuajse në të njëjtën mas me basenin e votave fizike që neve eksperimentojmë çdo herë në çdo pal zgjedhje. Le të themi që kemi po aq shqiptarë që jetojnë jashtë kufive të vendit në mënyrë të përhershme, aq sa kemi edhe në vend. Sa prej tyre do të zgjedhin të votojnë, sa prej tyre do të besojnë sistemit, sa prej tyre do të duan të jenë aktiv dhe ndikues në jetën politike të vendit, kjo është çështje që ende ngelet për të parë dhe përveç parashikimeve që mund të bëjnë partitë politike, le të themi, kjo është çështje që do t'i takoj shumë edhe vetë zgjedhësve. Por le të themi që detyra jonë si parti politike, në radhë të parë është të ndërgjegjësojmë votuesit, cilët gjenden mas jashtë vendit, se kësaj radhe si pasojë një betaje të kahershme të Partisë Demokratike, të filluar që në vitin 2012, vazhduar në vitin 2016, kur një nga elementet kryesor të platformës tonë për çlirimin e zgjedhjeve ishte edhe vota e diasporës. Dyja këto herë që është mohuar nga në atë kohë në 2012 kur Partia Socialiste ishte në opozitë dhe në 2016 nga majoranca socialiste janë le të themi bërë kushtet sot
fal përpjekjes së opozitës që kjo të jetë realitet. Dhe detyra jon nga ana tjetër, përveç ndërgjegjësimit shqiptarëve që kjo më në fund është e realizueshme, është e arritshme dhe do të ndodhë për herë të parë në zgjedhjet për kuvendin për 2025-ën, është që këtë gjë ta bëjmë në mënyrë sa më të sigurt dhe sa më të thjeshtë, në mënyrë që të masivizohet të sa më shumë shqiptarë. Do ndikoj tek pragu për shembull, do ndikoj tek pragu, do ndikoj tek ajo te prica e votave që mund të shkojnë dëm, pra si hyn vota e diasporës? Atëherë vota e diasporës do të llogaritet për fat mirë në të njëjtën mënyrë siç dhe në të njëjtën masë si llogaritet vota e shtetësve shqiptar që banojnë brenda vendit. Nëse vendet caktuara kanë modele në të cilët gjithë vota e diasporës tyre prodhon një numër caktuar deputetësh, 2-3 deputet, 10 deputet e tjera, pesha që i dhënë votës shqiptarëve që jetojnë diasporë në legjislacionin ton, falnesh, i dhënë e njëjta peshë barabart me ne që jetojmë në Shqipëri dhe votojmë fizikisht në Shqipëri. Është një votë e cila do të përllogaritet në ato qarqe nga e cila le të themi zgjedhësit kanë banesën e fundit, pra ku përllogaritej vota nëse do të vinin të votonin fizikisht dhe do të ndikojë po në ato qarqe, pra po në ato zona zgjedhore. Sigurisht gjithë kjo shumësi votash do të prodhoj mandate caktuara, të cilët pragun natyral, sepse tashmë nuk ka më prag ligjor, le të them, pragun natyral të nxjerrjes së mandatit fund deputetit, sigurisht do të arrisë. Sa më i madh jetë numri, aq më i madh është pragu natyral. Dëmton partitë vogla këtu. Ose ata që mund të konkurojnë, qoftë pavarë, qoftë në partitë vogla të sapo krijuara. Nuk besoj që i dëmton sepse kanë të njëjtat shanse që të sensibilizojnë, le të themi zgjedhësit në opozitë me të njëjtat shanse dhe mundësi që kanë partitë më dha. Partitë më dha nuk kanë shumë mekanizme, mund të kenë shumë organizim. E kuptoj. Për të identifikuar, por mënyra e propagandimit të platformës tyre, të ideve tyre do të ndodhi me mjetet konvencionale ose me reklama televizive që do të jenë në të njëjtën masë për gjitha partitë, ose nëpërmjet rrjeteve sociale, nga cilat beneficiojnë ndoshta edhe më shumë partitë vogla, të cilat janë, le të themi, tradicionalisht, ndoshta jo më simpatike, por janë më të angazhuar në teknologjitë e reja të rrjeteve sociale, më të njëjtë. Kështu që nuk shoh ndonjë pengesë për ta. Menaxhimi që do të bëhet numrimi në KQZ, të njëjtat pretendime që do të ketë për keq numrimin të azëm të votës, do të jetë njësoj edhe për diasporën, apo mund të lërë i jetë dyshimi? Nuk ka ndonjë. Nuk besoj që ka tashmë, do me thënë, ka arrit, le themi, proces zgjedhor një nivel që ndrushmërie, i cili nuk lë vend për pretendime për numërimin. Përgjithsisht, pretendimet që lidhen me procesin zgjedhor, lidhen me aspektet para zgjedhore, veçanërisht me përdorimin e burimeve shtetërore në fushatën zgjedhore, trysnim zgjedhësi, shkërcënime, blerje votash etj., sesa me aspekte teknike të numërimit. Aq më tepër në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, që kjo gjë ndodh në sy të kamerave dhe në prezencë të gjithë palëve të interesuar që nuk ka patur ndonjë. Dhe këtu, meqense deri tani vota është që do shkoj tek dera, por nuk ka një vend të fshehtë ku do votojnë. Njerëzit votimi familjar nuk mund të shmanget për diasporën. Mendoni që aty mund të ketë një angazhim të një force politike më të madhe, më të vogël dhe vërtet vota mund të vinë në blok ta zënë për PD-n apo për PS-n, atje ku organizimet partiake mund të jenë më të mira. Angazhimet e partive politike sigurisht nuk do të mungojnë edhe për votën e diasporës. Por le të themi baseni i votuesve të diasporës, duke qenë që janë njerëz të cilët atë fatin e tyre, jetesën e tyre e kanë ngritur në emigracion me djersën e ballit, me shpatullat e tyre, nuk ja dinë përnder as kujt dhe mbi të gjitha nuk kanë asgjë për të humbur nëse ballart guxojnë i tregojnë vendin kësaj qeverie, nuk kanë pasoja siç kanë pjesa më e madhe e shtetësve shqiptarë, nëse nuk votojnë siç duhet votojnë ditën e nesërme. Besojmë që janë kategoria më pak e shantazhueshme dhe më pak e frikësueshme nga gjithë ato instrumenta jo demokratik, të cilat për fatin ton të keq kjo qeveri dhe kjo majorancë përdorin me shumicë në çdo palë zgjedhje. Më pas pjesa tjetër mbetet në ndërgjegjen dhe pjekurinë politike të tyre, tek e cila ne besojmë sepse ne kemi kërkuar që në 2012 që kjo të bëhet realitet dhe fal nesh kjo më fund të bëra realitet. Fal jush, pra sot ata votojnë, fal këmbgulljes tuaj. Mirë, unë ju falenderoj shumë. Zoti Kaso që erdhë ditën e sot me komentuat jo vetëm për pikat e bisedës, të cilat tashmë ju njeheni se jeni ekspert, por edhe për lajmin e ditës që është vendimi i gjykatës apelit për arrestimin e zotit Saljani për dënimin e tij me burg. Faleminderit. Edhe një herë kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare, kthehemi pas pak.